Përshëndetje të dashurmish, mirë se vini sërish në Përputhen. Edhe këtë pasdite do të jemi me njëri tjetrin për të ndjekur një takim, që jemi kurioz të gjithë ta shohim se si ka shkuar pas gjithë situatave të ndërlikuara që kanë këto dy protagonistë në emision. Ju përshëndes të gjithëve, përshëndetje Arjan Konomi. Pas gjithë situatave të ndodhura mes Mikelës edhe Erionit, pas takimit shumë të zhurmshëm të javës që kaloi te Erionit me Rushen, sot do të shohim këtë takim të Mikelës edhe Erionit. Si duken, janë qetësuar situata? Po, shumë. Shumë janë qetësuar. Erion, për ty? Po, to takimet e mia gjithmonë të zhurmshme, kështu që zhurmë ka prapë apo qetësi? Po, do ta shohim çfarë do të ketë, a do ketë zhurmë apo do ketë qetësi. A të vleti ky takim ty për të qartësuar akoma më tepër? Mi është bora, unë përshirë i takime, që atë temun. Pëse s'më këtë nasi për gjithë për fitjet që të bëj. Mirë, këmë kalu. Mos po vjesh pak në të njëtat situata që je shpesh me Mikelën, kur del me në takime vajzat e tjera ke cikletin e Mikelës. Tani që ke dal me Mikelën, mos kesh cikletin e Rushës? Po si mos kesh, bora, ciklet, se... Sa po... E janë të gjona që duhet mi mendu mirë. A ke frikë që do e shojmë të takim sa? Jo, frikë se kam, se unë e këmë kalu mirë, kështu që të shojmë. A Bora, mundë me për diqka Erionin? A e ki bëzylikin e dorës, Erion? Bëzylikin e dorës nuk e kam, pasi më shkëputur, edhe e kam dërgu me regullu. Oke, pra, me më tha vetëm që shkëput bëzylik i dorës, edhe prej sotet, prej meja u këput diqka mes meja e tërë, nuk po duha së takim as një gjokë, kështu që mund është me vazhdu me ato që bën meme edhe ma përkesh fjallorin tem edhe thjesht e kalzën ajo edukatën e vetë kur gjatë tjetër. Asha kje të folë me mua, kje të folë me ta? Jo, po folë edhe me ty edhe me atojën. Ka qenë i drejtuar të kun, po gjithësësi. Jo, se nga që te e përkesh fjallorin tem edhe sa nuk bën, te e vetëm përkesh edhe vetëm ignoran. Unë përqesh ignorime dhe tua dhe jo fjallorin tënë. Unë përqesh ignorime dhe tua dhe jo fjallorin tënë. Unë përqesh ignorime dhe tua nga momenti që ti mua nuk më përmënd emrin, kështu që vazhdoj nuk e ki më knacin, marru marrë me mu, okej, vazhdoj. Dashuria fejt, deklarojo, dire, je i dirë nga ona jam. Puna deklarimit, veç pak. Hajde, ula. A më pyte edhe para dy ditës që përpun e Bizylikut? Po. A dhe është përgjigja, a ishim regull zdo se. A ishim regull zdo se. Kjo përgjigja nuk është në regull. Vishpak, aty i thaj. Nuk pebesaj këtë sanë u këput. Nuk e besaj? U këput, jo, s'pebesaj. U këput dyherë, dy vene u këput. Raja pjesa në halë dhe pjesa poshtë. Nuk pëtë besaj. Nuk pëmë besën? Jo, s'pëtë besaj. E shka pëta me rëmenja që ka ndodhë? Mu ka këput, e ku mërqu me regullu. Marroni misioni, shkojnë a e shojnë që ato e punu, ato e rëgulluve. Jo, të onë putjet përkoshme nuk ka, Arjan. Nuk ka. Nuk ka shputit përkoshme, anëse nuk e kisha e qënë. Nuk e kisha e qënë me kry situatë ndryshme. Nuk e kisha e qënë shumë vitesh, po ndërkoj dhe një mundësit të dytë, nuk mund të tuaj që të këputja unë. E jo, po bura thjerë s'pi besoj që putë të këput edhe... Jo, mund të sugjeroj të qetësohesh njerë, që të shohim qetësisht të takim, të komentojmë të gjithë bashkë në studio, edhe ndoshta nuk është mirë që të merren vendime në gjak nxehtësie sipër, ndoshta janë të vërteta dhe gjitha këto që thotë Erioni, që ti je shkëputur, edhe po e rregullon Bizylikun, por të shohim takimin e Erion. Pa tjetër. Je gati? Gjithmonë. E përballon. Në rregull. Juftoj të gjithëve të merrni nga një frizë, pijen që ne e kemi çdo ditë në Përputhen e cila vjen me 12 shije dhe ngjyra të ndryshme, një nga pijet më trendy të kohës, e sjell në Shqipëri nga kompania Lindial. Dhe jemi gati tani të shohim pjesën e parë të takimit. Je bukuroshe ti? Ja, këtu me ty. Se më foli që ishtë? Se më kishtë të marrë shumë mallin, për që njërë e bën mirë, e bën kesh, kësa e bën prapë mirë. Ty së të merë e të bërës. Po në që i kumë pas mikës emocionës, pëse jam fut? Se ke pas kaj se po mi e për mua të me. Po të jam emocionet fort, na? Shumë. Ma në siklet, ju në siklet, që për njërë. Nuk. E me në në dëshirë.
Çfarë dëshire menove? Është lehtë për ta ditur. Po thoja dhe tash le. Po nëse them nuk bëhet realitet. Po që po sille për rrotulla. Ka të bëjë me momentet që jemi tani. Po a? Ma thon studio po. Tu është problemi, që unë nuk i bëj çdo gjë për studio. Pse ku më dush me qitë? Që unë që nuk të shoh vetëm për studio. Thash më se po dhe për nëjë kam tjetër, që banë gjona vesh për rënsyja tje. Më sa gjë, ti e mendove. E më shmen, ku ishte konkurenca, ku ishte konkurenca e madhe për ty, do më. Ku ishte konkurenca madhe isha aty për mua. Në momentin që të unë s'ka më konkurencë, që i hoqa gjithë, ta një si e ti. Po kanë kalu 5 muj, më sara. Kemi kalu shumë sfida, shumë gjëra, edhe do më përqenë shumë vazhdimësia për staj. Pa mendon që do vazhdojmë, ashtojnë këto sfidat, a dhe në paksojnë sfidat. Nga ana ime nuk e më sfida, unë gja jam e deklaruar për ty. Kurse të këty, unë nuk shofë konkurencë farë. Je imi, edhe ka. Loja shpirët. Për që ke fillu më bu me me ti. Pse? Shumë që ajo më prajmë që e përmene, që ajo ato. Po s'ke edhe që është mirë, e di këmë tuve. Seva në të njëtë mënyrë si që më këthyë. Po mirë, së më është më ka të zuti pak ma e zoja për shumë. Ishte tendencioze dhe në momentin që ti ma bënë mua diçka me tendencë, pritë që ta marrë shumë rapsh. Tani ti ke ardhë thuti bësh avokatin mbrojtës? Jo, avokatin mbrojtës e bëndi kushtia të se bëjnë, po... Atëherë? Si është pëlqeu, e? Spita për ti, e ma e zoja, dhe më honë, si në argumente, si në replika, si në gjithë sen, për... Po e marë si komplimente që jam në zonja. Se kur të kopë nervoza, ti do më honë, unë betë komplet. Ti e ishe ditë ma që të sosh nervozën, po kote fundë s'ke bërgjë. Po me në që të... Ti që ke i përët. Bërna të të vetën me një, për bonë. Për mund të njërët. Jo, vish më kujtue, vëllaj, se e këm poni fatë, këm ka ardhë me qesh, kusha tjetë. A tha që dush me të du me të majtë, me majtë në qelë. Ase në qelë sëm po të majtë, po të majtë... Po majtë naja. Naja. Ku i shpirt në lodha? Ka shpirt lodhë është ti? E... Me një të mbajtë me naja. Që të zonë shpirt e ka rrugë gjatë parë. Kote fundit ke marrë qakile, më pëlqenë, më pëlqenë. Je shumë dashur. Qka të pëlqenë tjetër të përpostulleve, se këto i kje, ti pak si me spec i kje. E para, e dy tonë se... A është të përte ti ke marrë kile? Jo, s'ku marrë. Bile ku mëra, alo ma shumë. Jo, ke marrë se të mbaj mund. Qa, po të bësh të punë të nëjësana? Jo, mua po më pëlqenë, po ti më duket se zdo të apranosh fakte se ka mos të refuzojnë të tjere. Mos po mërzit është mi përgjigjeve të njëta njëse. Si? Mos po mërzit është tani me donore të përgjigje. Jo, nuk i di gjërat e si janë, po kërku shpjegi. Ma mirë lej pa i dit gjona që ka ndodhë të une para programin, se nuk do ndihesh mirë. Mire, bukur kjo pjesë e pare takimet, edhe duket që midis Mikelës edhe Erjonit janë shuar të gjitha ato mos marrë veshjet edhe kanë filluar po prapë të ndjenë shumë mirë në shoqërinë e njëri tjetrit, kishte afrimitet të themi për këdhelje, për qafime, të gjitha ishe në Mikela? Kam galuar shumë mirë në këtë takim. Me gjitha të nuk munguan as kunjat apo ironit kunja për personat të tjerë? Jo, në lidhje që ishte në lidhje me mua, se drejt për drejt. Për ato dy. Ja, ti marrim të gjitha me ratë. Ta nisim me ato punën e peshës që i përmëndej, që ne në kujtoj deklarata e rushes që ka bërë kohë më parë për peshën e Rionet. Për jo, Rionet ka marrë disa kile dhe unë kam të gjithë mund që... Atjeshtë, a burra s'kisha pos dëshirë me folë për këtim, se më ka bo me dolë jashtë vetë vetës se mu shprej shumë keqë ndaj e Rionet, edhe jam dje shumë keqë edhe i kërkova falja, që kanë kalu këto... Se di, s'kisha po të qasë jeshtë, se përndihem nga ana ime shumë keqë. Në lidhje me këtë situatë, nuk po them që ke bërë mirë apo keqë ti. Oke, ama përndina keqë se nga që e nisi mua beti i peshe, se Rioni po thoshte që disa gjëra ndoshta është më mirë, mos t'i dish fare, se do mërzitesh. Çfarë ka për të ditur që mund të ndihet keqë me Kela? Në të kaluarën tënde me Rusha? Jo, në kaluarën tënde me Rusha. Përgjithsi e fola, qka ka ndodhë para programit. Jam do gjona që s'ke nevoj mi dit. Për mua nuk ka e rëndësi e kaluara, ka rëndësi momenti që ti ke rënë studio dhe vazhdimësia. E kaluara është e kaluar dhe asë nuk duat i hyja saj gjëja. Tjeshtë unë të thashë që më pëlqen që ke marrë kile, më pëlqen tullet dhe kaqë. Nuk ishte asë një qëllim të kesh komentimi ju t'i peshës? Ska lirë. Nuk ishte fare ironia. Unë e kam thënë gjithmonë që nuk më pëlqen djemët me muskuj, këshu që... Oke, me që imi në këtë moment, në fakt, duhet të mbetem të kë një foto e Rionit që ka qarkulluar gjitha ndenë në përjetës sociale. Thuhet që jeti, por të ashojmë të gjithë bashkë të foto edhe të komentojmë.
A jeti ky Erion? Kjo është... Këtu kam qenë 500 kg më i rënd. Jeti pra? Ja, mund po është Photoshop, nuk është... Pak, Bora, une nuk e pas na një ofte Erionin gjithë të që kanë, kështë nuk u kanë. E kanë bo, diqka e kanë egzageru ma shumë. Bashkë kështë feks nuk u kanë. Është foto e montuar, Bora. Është foto montaj. Është foto montaj. Është më okay, dobët. Për ta qartësuar me që se gjithandaj ishte komentuar në rrjet kjo foto. Pra ka patur Erioni disa kile të tepërta, por nuk ka qenë kaq. Kjo është foto jote. Po si ja kam bërë. Kjo është foto imja. Edhe kjo është montazh apo? Edhe kjo është montazh, sidomos te pjesa fytyrës ma kanë vënë. Mashallah. Po të shkon, shkon. Kan këtu ba. Mirë. Si trupin e kanë nxjerrë mirë. Mikela, i the Erionit që ti e she jo vetëm për në studio, por e she edhe jashtë të vazhdoj kjo marrëdhënia juaj dhe kuptohet që i thua, po themi në nënkuptim, nënkuptohet Rusia që nuk e do këtë marrëdhënie për jashtë, por vetëm për pjesën e emisionit. Normalisht, i pëlqen që të marri kjo pak... Kjo niset krejt nga vetja vetë. Nga vetja vetë, se kjo ma fake se Mikela nuk ka edhe nuk ka me pasë. Se Bora dhe shta me cekë... Mund të vazhdoj të të përgjishin, Bora? Këtë Bora më falë, se momentin kër kam nisu në me Erionin me flirtu ma shumë edhe me njofë një tjetëri ma shumë, kjo u kanë të shkaravit me Brunën, na për fitnesa, edhe me Bledin, na për prema. Ato shkaravinat, mos mi thuaj ma, se pastaj të djegë mënyra si unë të kthejmë, në regullë rushe. Ka të djetë mënyra si të këthejmë, pastaj shgaravinat mos mi trego mua. Nuk kam të pun me ty, bërë. Shgaravinat mos mi trego mua, kaqë. Në sot artikuloj se e gjithë kjo gocë, 2 metra gocë, zitë të lidhë është 2 lafe, turpi zotit. O zotë, te gazetarja, bëllëm diqka po den me folë. Ta shumë i qështë pak të kemi me folë, se t'jesh në 2 metra femër, ta për shgojnë, më presojnë nuk të do njeri. Edhe këtë dialekt të kam. Shgaravi nuk e kam gjuar nga të kushë të Kosovës, të thotë për takime dhe për gjëra. Se për folën e Kosovës më përqenë shumë këtë e folëra e Kosovës. Kjo e ka pas blok Erionin, edhe tana, kër e ka po që unë e me Erionin, nga të shku ma shumë, kjo u që u deklaru. Që mi thonë Erionit, hej Erion, unë e pubej ma shumë për ty. Kështë që këto sana janë krejt fejt. U sotin, ma të për Erionit kam bërë që në momentin në bas takimeve të pare dhe kjo djetë edhe janë kaj shumë gjëra që janë t'incizuar. Momentin kër e ki po afrimitetin mes meje edhe Erionit, që o ka shkon ma shumë, edhe afrimiteti jo të Erionit, për qa e erdi, se isha e dhe nuk podile pak televizor se lajme, nuk podile pak televizor dhe përfitove nga situata të ju shmet, të lute, mama, mama. Hajte dhe ti dil ma se u bone bosë, këtu ima i e bo bajat. Një bo bajat se vetëm din me ofendu, me injuru edhe për mi me për kur gjatë tjetër, kështu që balë, Mikela, balë se e ki te pru. Po, Mikela. Unë për Erionin, si që thashe dhe te pjesa në Prime, nuk kam thjesht një pëlqim. Edhe fakt është dukur që nga ndryshimi... Dhe që pëlqim? Që nga gjërat si kanë rrjedhur, që nga mënyra ime që përpiqem ta rezervoj shumë veten kundrejt Erionit, edhe pjesa që nuk i marë më zënë katon aj seriosisht, për e presë qetësot, që ta diskutojmë më qetësisht. Janë shumë gjëra që... Me Erionin vërtet dua që ta provoj jashtë, që të kemi një marrëdhënie edhe jashtë dhe të jetë një marrëdhënie shëndetshme, sepse përshtatet në shumë gjëra me mua dhe më pëlqen shumë tipi, karakteri, jo vetëm pamja edhe fiziku. A petë më bëjmë ofendu, po se marrë të ofendem, se s'ki qka bënë tjetër sa, në falë, Bora. Ndërko, kur po bënit këtë diskutim, Erioni, se edhe Mikelës që mendova se e kishe për dikëj që i bënë gjërat sa për të rënë në sy. Jo për në person specifik. Kur thua për dikë është për person specifik, nuk është në përgjithësi. Mendova se e kishe për dikë është për person specifik. Dhe Bora, filloj të pjesa që i thash për punën e këthimit përgjigjes, në Prime që ishte aja pjesa kur u këthuje për dialektin e rushës, që për posë si u përgjigjë rushja, është pjesa saj, si mund të folja jo, po unë e kisha më shumë për të Mikela që e dhja më të zoja në këthimin e përgjigje, kishë mund të këthejnë të një përgjigje më të mirë, se sa të agravon të në të lejmë njëre. Pra është Mikela ajo që i bën gjërat sa për të rënë nësë? Jo, kjo ishte filimi, për ndryshme, nuk e... Se di bërë, se di. Po din mu i së të si me përkesh. Për ti këtë diskutim, nuk e kam bërë unë. Ti duhet adish. Hajde, shprau, Erian.
Po për këtë duhet ishte obora, për këtë tjetër, përveç se për rrushën normalisht, sepse rrushja që nga përfitoi nga situata, do të thënë që për çfarë profitova, për çfarë profitova? Po Mikela, po ti si ke bërë gjërat për Meronsi? Fal rrushë pak. Po ti si ke bërë gjërat për Meronsi? Për çfarë kam bërë për Erionin? Për ça? Po për Meronsi. Ku është tjetër gjë që unë të bëj gjëra për të rënë sy Erionin? Po gjithsesi edhe ajo është për të rënë sy. Të bëj gjëra për të rënë sy Erionin, edhe tjera gjëra që të bëj për këtu për show. Po okay, rregull, rregull, po ti mundesh të bësh gjëra për Meronsi. Kush e ka kontë? Ke vetëm interesi për asnjë dhe të luaj edhe të bëj këtu sikur kanë pëlqime për të dukur bukur në publik. Po mi pra, edhe ti gjë për të rënë sy këtë djalë, se po, për të rënë sy Erionit kanë bërë dhe kanë bërë shumë në këtë. Po ti nëse do më rënë sy, nëse do doja ti kshiron sy tamam siç duhet Erionit, ti kshiron sy direkt ti. Po jo me takime diku tjetër i vjen. I kam rënë aty në sy, i kam rënë aty. Ka një ansuni, suni vesh fa Asirionit. Nuk është se të kam përdorur ty o bledi komplet. Po e vetëm Mikela, nuk ka pura është ti deklaruar. Unë e deklaruar jam edhe po ta them përsëri, kam pas pëlqim për ty. Kam pasur, nuk është se s'kam pas asnjë pikë pëlqim dhe çdo gjë e kam bërë për të rënë sy Erionit. Normalisht kam përfituar nga situata për të drejtuar kunja dhe gjëra. Atë djali. E po ja pra ti ke bë ato gjëra, mos ti që si ke bë. Kam po bëhet tjetër, po se ke ka bën. Ja vet, ose mendoan që na krejtë bona. Po në raste të tjera bën me rënë synë thjesht në televizion, ai e kuptuar. Po okay. Mirë, përpara se ta mbyllim këtë pjesë të takimit, dua t'ju pyes edhe për atë lojën e fatit që po bënit, edhe për dëshirat që shprehet. Më të thoni pak dëshirat. Për më deklaruar jone. O, Rion, ke qënë në këtë takim, jo, vetëm kaq dua të pyes, ke qënë aty? Kam qenë, kam qenë. Po ishte ajo e fitoj lojën, ta fota ajo dëshirën që shprehë. Nuk dua ta them sepse nuk plotësohet. Kështu. Atëherë na thuaj ti Erionin. Ka të Erionin. Kjo këtë mund të thotë. Po ra mund të deklaruar Erioni aman. Dëshirën time? Po. Cila ishte dëshira jote? Me bë shumë fëmijë bora në një të ardhme. Sa larg pas ke shkuar. Shumë vite, shumë vite. Isha unë aty. Ishte Mikela aty. Po shpreha dëshirë veç për... Për fëmijët, për nërë. Për vetën, tash. Se me këdoj bërë. Po me këdoj bërë shatë për jetë. Kjo pak rëndësika. Nuk e të në halo. Jo, s'ko se është pak rëndësika, thjeshtë dëshira ime ishte që... Ishte binjak. Në ato moment dhe po mendoja... Siko, binjakët mi ke okay, për nërë mua. Mirë, sa për nuk dua në fakt që ta komentojmë kështu të gjithë këtë takim, do duja që ta mirë më seriosisht për sa ko ju keni zhvilluar një takim me njëri tjetërin edhe më duket pak e pa drejtë edhe për gjithë shikuesit që gjërat të tjera flisni në takime dhe këtu nuk theni përgjigje konkrete, por mundoheni t'i devijoni sa më shumë muhabetet edhe sigurisht që këtë po e them për ty Erion, se Mikela është më e drejtë për drejtë. Por për sa kohë jeni në takim, flisni disa gjëra, e mira është që edhe këtu në studio të sqarohen ato dhe mos të themi thjesht nuk e di se mbaj mend apo. Dëshira ime bora ishte që takimi të shkonte shumë mirë, edhe pse s'më plotësua smra çerpiku, prapë takimi shkoi mirë, kështu që. Okej. Okay. Gjysa gjysa më dul. Mirë. Duhet kuptuar, duhet kuptuar në këtë pikë sepse si pasojë rrushës edhe Erioni është pak më i tërhequr edhe nuk do të kthej përgjigje, po duhet të qartësohen të gjithë në këtë pikë, edhe Mikela, edhe rrushja, edhe gjithë publiku. Unë jam shumë e qartë Erionin që pas. Je qartë Mikela se ti je ime dhe mbaroj me mohbet. Ku e merr këtë siguri nga Erioni? Se ti je deklaruar për Erionin, Erioni nuk është deklaruar për ty. E pastaj do të bëj këtë siguri. E kam sigurinë edhe. Po që ka siguri edhe su deklaru alo. E kam siguri sepse e di qa kërkon e Rioni dhe e di qa mund të ofroj personit tjetë. Te mund është me fol vetëm për vetën tone, për personin tjetër nuk i drejt me fol, okej? Okej, mirë. Shkoputemi për një hapësirë të shkurtër të publicitar e këtejme pas pak. Jemi kthyer në studio në pjesën e dytë të programit. Jemi duke ndjekur takimin e Mikelës edhe të Erionit pas shumë situatave që kanë qenë shumë të ndërlikuara në fakt mes të dyve. Erioni vazhdon të jetë në siklet lidhur me të gjitha situatat e krijuara në program, pavarësisht se ka zhvilluar një takim që ne na duket shumë i bukur me Mikelën sërish në studio, ka problem rrushën edhe është shumë i kujdesshëm në gjithçka thotë edhe komenton për takimin e tij. Arjan, si e pe këtë pjesë të parë të takimit? Po ishte një pjesë e parë zakonshme që e prisi atë ishte. Kështu duke ditur tashmë aftësinë e Mikelës që të bëjë takime të bukura, ti bëj djem të ndjen mirë. Taktika. Reagimi i Erionit ishte i pritshëm. Tani a është sepse ndjen më shumë Mikelën ashtu siç shprehet dhe apo është situata dhe momenti që aftësia e Mikelës e bën pastaj Erionit të çlirohet dhe të jetë më i dashur? Kjo është një pikpyetje akoma që mua më qëndron tek Erioni. Dhe e kam të paqartë, ashtu si më duket sikur spekulon pak
edhe me Rushen, që thot që duhet ta njohë akoma, është në proces njohje. Ndërkohë që, si që thash dhe para disa ditësh, është një vajzë për cilën ka një ide, ka pasur një ide, ka mbajtur një ide në kokë, ka një opinion, e ka ushqyer të opinion në vite, domethënë nuk është një person të cilit është akoma me dyshime për ta kuptuar dhe për ta njohur se çfarë vajze është kjo tjetër. Falorian, si mendon ti që me që njohim? Duket sigur po e zvarrit, duket me këmbën. Po duket, çka s'duket ty? Si mendon ti që njohin Rushën se nuk po të kuptoj? Nuk po të kuptoj. Që dha ditë the dhe nuk po të kuptoj. Them, që ti e njef nga shumë afër Rushën. Po, pra, se ti e shef, kur e shef një person, komunikon me një person për disa ditë, në regull, mbas shumë vitesh, fillon njohjen me to në aspektin më të afër. Po ti, më falj, për sa e ke njohur, për aq pak, për një kohë shumë të shkurtër. Njeri u kryon një ide, si që kemi ide dhe për njërës të tjerë që s'kemi folur për një kohë shumë të shkurtër, kur ne s'kemi dalë me ta në takime, dashuria është. Po ke një ide o Erion se është një vajzë që keni jetuar në një qytet. E kam një ide paraqitje. Keni pas shoqëri të përbashkët, ke dëgjuar nga shoqëria jote, nga shoqjet e tua, ke dëgjuar nga shokët e tu. E unë du ta njoh. E keni komentuar kush e disa herë në për kafenet e Prizrenit Rushen. Që është një ide, puna është sa ka ndryshuar Rusha nga ajo Rusha që ke njohur ti. Këtu është dakord pikpyetja, po kjo nuk është një pikpyetje e madhe që të vendos ty në enigmën më të madhe të jetës tënde për të njohur Rushën e për të vazhduar akoma për të zbuluar. Fal, kjo që pas muja të marrë me Mikelen edhe të dalë me Mikelen edhe s'po mundet me vendos kur gjo, e le se tonë që u kanë thjesht një njohje shumë e shkurt. Po mirë e kiti që po thusa do pak mund është me njohë se kush është, po nuk e di. Ose kush është, unë muna me të njoft. Po në mënyrën shpesh thot ky ke njoft, ke njoft, ke njoft. Po ku njoftu ne? Jo, një njohje shumë e shkurtër ku ka se ti di se shokët, vetë pak, vetë pak, vetë pak. Ajo do folën ndoshta po lënë një mundësi me fol. A thej pyet shokët, pyet çka pyet? Po po çështo thet, e pyeti shokët në lidhje me këtë, pse do të tregojnë më të tjerë se kush është ajo? Jo, pra jo. Do ta njoh për vete, jo për shoqërinë. Është një person që keni diskutuar. Po kemi diskutuar në muhabet, çka do të më thon kjo? Çka do të më thon kjo? Këtë duhet të them, nuk është një person. Do më thon ajo lloj njohje, vetë pak, Arian, ajo lloj njohje me këtë lloj njohje është njëjë sipas teje. Si? Ajo lloj e njohur me këtë lloj njohje që po dalim në përtakime është njëjë sipas teje. Jo, nuk është e njëjtë. Atëherë është një bazë, është një bazë fort që të bën tani ti kesh hapa të shteta. Nuk është njohja me efi, sa do të kemi në shumë njohje për te Karione. O, Arian, më ka bën një pyetje? Po. Nëse ka qenë kjo kaq e shkurtër dhe biseda situati, si ka mundësi që ti i dija dhe lojra që bënte me ushqimin Rusha? Edhe sa herë i bënte lojra? Ça? Po pra se këtë se mbaja më. Për ça se nuk e ndëgjova? Çe bashë haje tani që ngrejshë dorën. Aha, po krejtë morëm vesh për pitë që i ka qaf pitën. Pe programit e kam su, nuk e kam su. Ishte, nuk ishte për ushqimin, ishte në lojrat, ja jepja e që dhe Erionit të tha, eksaktësisht, do t'a bësh dhe 5 herë të tjera, këtë gjë se e ke zakon. Po jam urna në aktina, që jetu më drejtoj është mu, drejtoj o aktina, i zonion. Po në atë isha duke fol, ty po ta sjaron, se tjetër gjë do të toje. Nuk e dita, one tjetë se lojrat i dije dhe e bërë. Nuk, o, qaj e të njajtë, hajt, parë zotin dhe mratë. Tjetër gjë po të mundora, tjetër gjë po të ajo që po mundohemi të kuptoj me Rion është sa shumë njëshit ju më përpare me njëri tjetërin dhe i dëshimi ima. Po njëshit, njëshit. A i dëshimi ima edhe që thot Ariani, pa tjetër prapo, edhe a i dëshimi po themi që thot edhe Ariani që ti nuk je në zero njohje me Rushën, do të thot që edhe para shumë vitesh ju në këtë nivel njohje keni qënë të faktën me njëri tjetërin. Nuk është po njëheni nga zero. Personin që është tani, po e njof tani. Personin që është tani, po amër. Rushën po e njof tani. Faleminderit. Okej. Nuk mund të jetë njëti person si sot si para 5 vjetë. Mirë, në rregull. Shkojmë tek pjesa tjetër e takimit, e shohim edhe e komentojmë të gjë. Të shëqyrë mojën se me të me ato vera. Po normal se unë jam e veçantë. Gëzuar për veçantin të. Unë duat të jesh i vedishëm për gjithë që bërë me mua dhe jo ta bësh nga pia. Me po thuj gjesë të du një pajtë prej alkoholit, a? Disa po. Më shpyrët moj për gjesi për se në qka bajo në si baj, mi alon të një fajnë alkoholit. Që ta është bëgjama s'ku pia alkoholit. Më gëmë bëjë bukë sotë shumë. Eshte abuzë që s'mi keni të kuqë.
Mos kafsho se nuk kafsho edhe ma kesh tani. Hajer. Ta lësh, ta lësh. Ja, të pëlqeu? Ja. Së pëlqeu. Do të shkoj kam vend tjetër. E ma bon me shak, po dhe, pa tjetër, pa tjetër. Jo, dikush është e mirë, për në shpi, kur dalë, që nuk jam përputa, jam gjithmonë pa make-up. Që nga kjo pjesë do shpëtosh, zdo bësh pjesë asë njerë. Kur jam shpi, s'kam qef me veshë roba. O, që rësësi, e? Kështë... Dhe unë pra da jetoj vetëm. A ta është mi ke bo këtë robot, pisë, shumë tjerë. E në i gjithë tjetër ta kam bo pisë. Mendimet. Po jo pisë mi ke bo e... dërti. Pëlqejnë dërtit e? Po tash duhet pak dërti në të vende. Po jo të bluza. Varet, a do jesh aq fatlum? E fatësit e me s'ko kërkush. E kishe menduar në një herë që ditën që ke vyrë këtë pikuja? Kam vyrë pa nëjloj plani ose nëjloj ideje. Vesh, kom vyrë me provu si eksperiencë të rejnë. Pëlqime dhe mija i kumë. Ke pas një pikë sinimi, që kur ke hirë? Në të kumë kalëzu për në fillimat, bilet e pjesë prezentimit, të kumë bëllë dhe me sënë që ki. Ajë më shumë. Gjdo gjëmë baj mund të lidhe me ty. Qa e mërë i vë, dashuri me shikim parë, apo epsh me shikim parë? Epsh, ja, bo. Për aqin me ashme, ja, kumë. Perfekt. A je i gacëm se ta përbëllosh? Gjithë ta të tsunami që të prej. Pa ti edhe me shpeqit. Ti me 2 minuta në krahu lodhe. 2 minuta, për shka të bëjmë shka të 2 minuta. Shka këtë me në, shka hinë në mëndime. 2 minuta? Ko ka tha që jo. Si që po thajmë edhe unë. Si po thashti? Në i herë Arani flet pa ndalë, po të sa gjëra i ka sakta. A që ta, ka për ta se i ka shku hormonet a vo. Pani dhe na djemë për shtoj e, na do mëmë për një qesu hormonet. Ti një nga ato je që të qartëson e të qetëson... Qetëson hormonet, qartëson... Po nuk u qartëson, vas mund të qetësoj hormonet. Qetësoj, po në shqipsas, me nëse së qetësoj në tja? Nuk të qetësoj në tja? Nga jetet për të parë. Apo të i shtoj hormonet, i me më... Nga jetet për të parë, dhe i ta një në të gushtuar. Vish për shtohan, e? Sa seriosisht. E di që më pëlqen, që ke frik nga unë, nuk hasë, so asë nuk të kafshoj. Nuk është frik. Asë nuk të kafshoj. Në është të përkallëzoj kujdesi. Shiko, po shionit gjdoj gjë aty, koktejlet e gjithë shka tjetër, po ajo që binte më shumë në sy ishte entuziazmi i Mikelës kur ishte afër Erionit. Edhe në këtë pik do të ndalem, por do të diskutojmë vetëm pas pak se fillimisht do ju jap disa informacione. Superwoman është suplementi më i mirë që ekziston për të ndihmuar gratë para, gjatë dhe pas menopauzës. Menopauza është një nga proceset më të rëndësishme që përjeton trupi i një gruaje dhe duhet kujdes dhe investimi i duhur në shëndet që ta kaloni sa më lehtë të periudhë të rëndësishme në jetën tuaj. Superwoman është një produkt i prodhuar në Bashkimin Evropian, i testuar klinikisht dhe vjen në formë ampulash të lëngshme dhe vërtitet shumë lehtë nga organizmi, 100% bimore dhe pa asnjë efekt anësor. Nëse e përdorni për një kohë sa më të gjatë dhe pa ndërprerje, Superwoman nuk do të keni dhimbje trupi, ankth, lodhje, dhimbje kockash, nervozizëm të tepruar, djersë gjatë natës dhe prurit në lëkurë. Merret pa recetë mjekësore. Kam e mira klientë që janë përdoruese të rregullta të këtij produkti në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. Porositë tani në numrin e afishuar në ekran ose në rrjetet sociale Instagram dhe Facebook. Transporti është falas në të gjithë Shqipërinë, ekskluzivisht nga Edel Company. Të kthehem tek ti, Mikela. Ai entuziazmi yt. Qatë dhe më bora, gjithë e din, gja jam e deklaruar që kam shumë shef Erioni, që më pëlqen shumë. Normalisht duha të alë vetën të lirë dhe... Arjan? Po më bëri për shtypje qarë, më përmënd dhe mua atje, se në gjëva dhe mi për qështi e rëmonë, ti me ndonë se je d'akord me mua që ke ato loj shkarkimesh emocionale. Po besoj që edhe kur kaloni për një me gjatë. Diko jo, normali, është dhe njerëzore, pa ajta a kuptojnë të satë të tjerë, do më thënë. E kuptojnë ti Mikele në rëmë? Po të për të rion, dikon do pak kjo që është ja hormonale si djala, po.
Se do njerë njeri u merë dhe vendimet të nëzituara dhe të shpejtuara duke unisur nga situata. E kuptoze? Unë i kumë bo 4 muaj, so pak. Edhe unë 4 muaj i kumë bo këtu, po thamë, so pak. Normal që ndikojnë. Do shta mirë e kiti ato shpërthimet e tona ka njerë, do shta e kanë fajnë. Po pra, po ti sikur shpërthimet janë të Mikelës, jo të tua, ti. A unë shpërthimet janë në tren. Po në mi e ma qetën e se, do shta i përmbohë ma shumë. E kam përshypjen Arjan që e gjithë situata është shumë e kuptueshme, përsa ko bisedat mes tyre ishin vetëm rreth puthjeve, kafshimeve, kush fle i veshur apo i zhveshur në krevat. Gjona intime, për gjo tjetër, pjeshën në përmendimin ta Marioni ka pëlqen bëj Mikelës. Po, për zbukurim nuk e duan shtimi, për këtë ta fusë krevat e duan. Kur gjama te për qaj, po i gjithë. Nuk e duan për zbukurim shpi, për ta fusë krevat e duan të qunin. Oke, Ani, vazhdo. Një njoje thellohet dhe shkon gjithmonë drejt një afrimiteti shumë më të madh, normale, dhe këto biseda janë të bëhen të zakonshme dhe kush provokon dhe ngacmon me këto biseda është bërë një lojë të bukur, të këndshme dhe që në një midis një djali dhe një vajze shkojnë. Nuk shof asnjë gjë që përkundrazi, domethënë shof aftësi të Mikelës si ditë i përdor këto gjëra shumë bukur me të drejtë, i përdor jo në sens janë nuk është. Po të diem ta bushosh në aftësi. Jo, te ty shof fare, te ty Mikela. Nuk është puna vetëm Mikela, nuk është puna veç ta marrësh një djalë veç për çështë krevati se Bledi, në këto momente, në këto studio nuk mendoj që me Erionin të martohem apo të mendoj se sa fëmijë do bëj. E rëndësishme që të dalë nga këtë program të një, është ta njënë një lidhje më të të luar, duke qëmë duke kaluar një intimitet, duke kaluar kohë në atë jashtë të këtë programi, duke dalë, duke ngërë një drejt, një darë. Për nuk përbëjmë sigur që e një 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 Do flësh të rjetër në krevat, mendohet, ose për ajsa do jesh, do flësh në krevat. Se po të ishte, po të ishte për kultur. Nuk më puthi, jo që nuk e putha, nuk më puthi. Po rriti Bruno, ti... Që ti puthna e që për vete, se jeni të dy të deklaruar. Ja, po një kontrolloj hormonet. A, ti e jakten me që ta kërkoj të gjë, jakten. Po pra, po ju, ki plasën hormonet ati, Arjan. Po më plasën, me thash vetë, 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 me shumë takimesh që ka Jemi të vegjël, nuk bëjmë kështu gjëra. Jo, sa sa të mora gjithka kred normale, po mua çaj kred normale, një marrëdhënie do shkoj dhe aty muhabeti. Çështja është që aq shumë tension edhe në fund fundit edhe asë në asë të futën do të tërë, ka shumë bjabit dhe asë shumë të nuk pamë, po. Jam pikarisë, e lanë muhabet dhe krevatë. Mos të bëjmë i moralisë të kota, ali, po pjesa... Pjesa e se fletë rushja, ka rushja drejtë. Rushja, nuk digjon asë këndë sot në studio, vetëm fletë. Pyte, pyte se mos mbetet me rakë. Ja, të digjojmë edhe të tjerët, po. Më falë, Arjan, pra. Unë që ditem që Bruno si bën ka shumë për shtypje, që një qift që del për të takuar për ertë 4, ertë 5. Nuk për digjojmë. A më digjon dhe mua që atarë, nuk t'ashtë që sështë që ditë e shumë i që e bëjmë. Jo, Bruno, një sekundë, unë i kam parë takimet e tuja se i kam parë nga televizori. Te kam pëlqyër? Më kam pëlqyër dhe i diku, po e di si i bëndi takimet. Si ata filmat shqiptarë që dashuroheshen e martoheshen e pas taj përqafoheshen me njeri tjetëri kur vinë të punë. Normalisht, ajo dhe të grua. U këthuje qërqis topulli nga lufta dhe shkoj i tha, erdha nuse. Edhe ti, shkon atje, pijesh. Rri, fërkohesh, përqafohesh, në fund, po mirë, ola, shka të keqja atje, se cili ka metodën e vetë? Ajo nuk e ka vetë pëlqime, e ka ndjesi, edhe mund të puthje. Tani mos bëjmë nësi kur s'kemi puthën e i femër në takim të 4, takim të 5. Qa ta shumë, mo? Edhe pastaj, kur rri me të, rri me ngocë, takohesh, bësh normalisht ka edhe ndjesi, edhe i qopë sa jo e menton, edhe ti qdo femër që takon, edhe e menton që ta kesh të dashur, e menton që ta qosh në krevat. Po që pati këtë me Bruno njëri, po të shukë me Erionet e Mikelës. Bruno përndërshton të njëri, Bruno përndërshton të njëri, kërë këj bërë njëres, jo, morjo, o shqiptar, o qërqiz, edhe po bënte nami, do me të po bënte të qëtë më të madhe që... A ta qërë në krevat, ma je flejen. Godit, fuqishëm, unë kënaqëm kërë ka afërsi, nuk jam njeri i natë qërë. Pse ne të tjere duhet
duhet të respektoj mendimet tuaja dhe ti ndërkohë kur jep dikush mendimin e përgjigjesh me arrogancë atij. E pare punën s'u dha një mendim për mua. Unë do replikoj si të më vi përmbar. Po pra, pasi nuk mundesh të përgjigjesh atij me arrogancë, sepse ti s'ke asnjë gjë të për atij dhe as ti për se cili është për veten e vet. Unë jam për veten time, unë përfaqësoj veten time. Në qoftë se ty s'të pëlqen është puna jote. Nuk pëlqen mënyra se si ti komunikon me njerëzit, sepse duket vetes se kur je më i zgjuar nga gjithë. Po pëlqen shumë. A e ndjen ti që jam i zgjuar? Unë nuk e ndjej fare, po më vjen gjëna për tjerë. Puno me veten. Sepse nuk është mënyrë kjo. Puno me veten. Mua pëlqen. Edhe ti njëjtë gjë që bëu ti me takime me Mikelën dikur shtrirë, çfarë do bësh ti sipër, çfarë do bësh. Po do ta shpjegoj përsëri çka thash, që ta dëgjoni mirë. Do ta shikoni edhe puntata. Thash shumë mirë që mua pëlqen. Do të sillesh mirë edhe me njerëzit e tjerë. Atë diun si sillen dhe nuk më tregon dot ti. Ta di se duket tani po e dike, se po ta dije nuk do e kishe bëu, a kupton? Nuk vlen atë. Si duke se pas kem mësuar akoma. Të them diçka në lidhje me argumentin që dha. Të them diçka fundit. Atëherë, nuk më pëlqen hipokrizia te kjo pikë sepse para se të futeshim brenda, tani në këtë rast i tha Mikelës se do të bëjnë 150% që ti të zhdeklarohesh. Po edhe nuk është mësuar, është mësuar me prapa skenat, edhe i thot gjërat ashtu siç janë. Edhe e vërteta është që Mikela ishte bërë shumë e bukur sot. Edhe ja, i thash do të bëj një foto, i thash do ta nxjerr vetëm ty do të nxjerr në Instagram, i thash nuk do të dal vetë se ta prish foton. Unë nuk e kisha parë takimin, unë nuk diskutova se çka ata kanë bërë, se nuk më pyeti njëri se çka ata të dy kanë bërë me njëri tjetrin takim. Unë vetëm ndërhyva te pjesa e takimeve sepse realisht më duket e çuditshme që dalin gjithë këta njerëz, bëjnë nga 100 takime, madje edhe kur deklarohen, edhe kur dalin çift, nuk e kanë parë njëri të dalin të puthen me njëri tjetrin. Se të puthen të bësh ti qef. Çe për këtë kam ardhur unë këtu që të puthen për ti. Mua mos më thuaj që meriton tani po merr këtë që të marrësh vëmendje nga puna. Është hipokrizi, është hipokrizi komplet, sepse të thuaj diçka larg do të thuaj gjë brenda. Nuk ka nevojë të marrë vëmendje nga Bruno, sepse çfarë po bën? Qoftë mua nuk më nje, nuk kam nevojë të marr vëmendje. Dua të të njoh se kam ardhur për ti, kam ardhur për femrën. Ja ardhur për femrën, por që ti në këtë rast po kapesh me mua që jam ashtu. Kapem me ty sepse i kam pa takimet e tua. Ore, shiko femrat ato, le takimet e mia, un kam stilin tim, valla, kam tipin tim, çfarë ju duhet ju si si unë nuk e imagjinoj do të shkoj të mftoj njëra ke shtëpia vet. Sepse tani jemi në reality show, të mftoj të shpërndaj. Po ç'do të ftosh? Të gatuaj për mua, të rrit pi me atë, të rri ke shtëpia asaj, edhe kur vjen puna ta përqafoj në fund. Po jam me kameraman, të jam tek. Unë nuk e përqaf. Se çfarë do bëj ti deri tani? Ham shohë që duan variant. Po, shumë djalë seksi. Po, shumë djalë seksi. Po, nëse një tjetër më fton në shtëpi, po thot hajde të flesh, hajde të hash. Hajde të jetë që të ftojnë në shtëpi të hash dark ishte i godver me një shokë. Dhe të kesh et për po. Jo, nuk më ka qelluar ai. Në fund ku shkoj flema atë. Për fundon shkon në shtrat. Në fund shkoj flema atë. Shkoj flema. Po. Edhe po si ka mundësi që jetë këtu more? Si ka mundësi që jetë këtu? Shiko. Si ka mundësi që jetë këtu në këtë pikë? Nuk ka marrë dashuria, nuk është vetëm në këtë. Nuk ka marrë për one night stand apo se deri jo temën e kemi tjetër gjë, e ke ardhi grumbulluar për Brunon edhe për ato. Si marrë se kuptoj. Po jo, ja është tjetër gjë sot. Vi takimi Brunos dhe ja thua tani se po kaloj me misionin dhe u marr me Brunon. Me mua. Dua të them diçka në lidhje me Mikelën dhe Erionin dhe këto diskutime. Mirë, një sekond ju lutem sepse të gjithë kanë të drejtën e tyre që të flasin lidhur me gjithë situatat. Ishte një situatë që sigurisht nisi nga Mikela edhe Erioni për çfarë kishin folur ata në takim. Ishte një moment që Bruno nuk e pa kaq të bukur, po themi, fillimisht të situatë, komentove pa keq, dhe më pas the që nuk ka asnjë gjë të keqe. Edhe Neritani dha mendimin e tij mbi mendimin e Bruno, si ishte një mendim ndryshe. Në moment që tjetër gjë thua jashtë, tjetër gjë bën brenda, është hipokrizi komplet dhe unë s'më duket. Do Bruno ja kthe pak edhe për akuzat që i bëm se su puth tani, ja ktheu me një dhe më ne. Ishte minaçor, nuk e mbaj. Po pra, ishte një kthim i përgjigjes, kjo ishte. Mirë. Mos të bëjmë shumë, të them diçka, Bora, se po bëjmë, mos të bëjmë shumë moralistët në lidhje me dashurinë dhe me marrëdhënien dhe me njohjen, aq më tepër që ju njohim shumë mirë edhe juve këtu tashmë mbas kaq kohësh, edhe djemt edhe vajzat, dhe në këtë në marrëdhënie pjesa e shtratit dhe për ata që e kritikuan dhe pjesa e intimitetit është shumë e rëndësishme. Nuk mund ta shikosh një njerëz pa menduar edhe pjesën tjetër. E pranon se pranon me fjalë pa gjëra brenda mendjes tënde për një njerëz që ti fillon të ndjen, e mendon, e imagjinon, e fantazon, e nuk di fjalë tjetër që të them që ndodh. Përndryshe po ti ishte vetëm për edukate, për kulturë, e po përgatitje, Mikela do të deklaruar për mua që japën e parë që erdhi. Ok, mirë, se i kaluam çdo limit kohë edhe në këtë pjesë të programit, shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, pas pak diskutojmë sërish.
Sërish në studio kemi ende për të parë nga takimi i Mikelës edhe Erionit, një takim që në fakt ndezi shumë diskutime edhe të tjera me gjithë protagonistët e tjerë këtu në studio. Shkojmë njëherë, shohim pjesën e fundit të takimit. Shpirtu të shqej pak, shpirtu. Sa leze që me më shqej. Pa mërë. Si është ajo loja? Sa bukë flokët kështu. Të pëlqejnë këto ndryshimet që bëjë kështu. Sigurët e reja. Të duken sigurët e reja? Hajtë se po ndryshoj unë herë pasere, të duke më ndryshë, kërton pap të rishet ajo. Ti me ndryshu për mu? Lukun, jo karakterin kur. Më zbanë mu e filma se edhe karakterin ja kënis me ndryshuhet. Nuk dua që të të nëzirë ty nga vetja dhe nuk dua më debate shumë tash pra me disnesh. Dhe përderisa unë po shpresoj një vazhdimësi me ty, momente që të agravojmë dhe unë e shumë sa i agravuar edhe ti, nuk më duke gjë normalë, dhe normalisht përpishëm që të arruaj atë pjesë qëtësia. Do me dhënë, qëfë se në vjen puna bëhet mirë dhe dalim bashkë, pa thu që s'kena me posë më kur si... Jo, që kena me pasë ajo s'diskutohet, që do zije... A do mëni, të e mojë vetim, të e mojë vetim... Puna është që nuk do kalojmë në atë gratë. Ty nuk pëlqen kë ndryshim. Do se në i ma mirë, ja ke njës me marë situatët marë një kontrol. Po të unë... Ndryshe nga unë që pas kam ndryshu për mirë, ti ke ndryshu për kejsh. Pse? Se e në di ti, ti shumë i lukundur. Jo, më në dytë atë tretë nuk e moj menë, ke dollë prej studios. Shka të këmë fanë jashtë? Nëse i kënë ti vidonë, mos e. Ku më konë gabimin këtu? Ati du me thëmë po e bënë këte zhë për të marrë hakë për mua. Dhe to që ti e shumë i qartë në atë që do dhe ti eshtë po me lanë hakun. Jo, s'ka të bëjnë, s'ka të bëjnë. Ta një po, basa ti prajmi kam shumë arsye për të tarë ty një mbratë. Afrimitet kukaj. Dhe me fillu të mi bo takimet e zhveshve se... O? Opa. Qa mendimi kam pas familjarët e tu për deklarimin tim? Ta shpedia i pëlqeu ideja që një bojës dhe deklaru për djallin e tyne, a i pëlqeu ideja që ke jeti. Mami, që të kanë thënë egzaktisht, ajo me intereson në shumë. Se s'ka pas as një rast që si ka pëlqyër për shumë bëllë në ingestimi, qoftë edhe plëmba. Pak i ka ardhi në oti, mamin. Babi ka thonë mirë të aboni. Shqyër që ka këthyre dhe babi pas ka të një simpati për mua. Se di që ke thënë njërë tjetër. Familjarët e to, si e prejtën pjesën që u deklarove për shumë. Kanë unë zitove, duhet kishe pritur që t'ishte më i qartë. As një unë s'ke dakorda? Dhe jo, ndërsa vlajmë ka thënë që të dalë pa ty. Në fillim, do me thënë, kur kemi qënë që kemi pas takimet e parë, kanë qënë komplet kunder meje dhe proteje për takimet e mija, më thoshën që duhet fokusosh më shumë të erioni, ndërsa tani... Atë kanë thonë, ku fokusojshë ti? Shka që më pëshinë për piano aty. Është puna që ku në hipri sot dhe jo ku kam hipur. Wow! Ka rëndësi ku je dhe jo ku isha. Tash për më interesan ishtë dhe toja. Që më t'interesan? Tash, tash. Për që t'moment për më interesan ti. Nëse kjo situata dhe ishte jashtë kamerave, që jemi tani, që do kishtë ndodhë? Dhe ishim vetëm të dy të lumëtër? Dhe isha vesh me një. Fadën. Mikela, po i thoi Erionit që unë për ty do të ndryshoja vetëm lukun, jo karakterin, por a i pastaj të vuri në duke që ti e ke ndryshuar edhe karakterin, për mua dhe ti e pohove. Cilat pjesë të karakterit ke ndryshuar? Pjesa agravimin ndaja ti, nuk bërtas maj shumë. Sa të zbërtisja në fillim. Nuk bërtat një vajmë ke të lujt krejt, nuk bërtat.
Fryzisht e kja, anashtas pesha veten. Po ti pse merresh me Mikelën më? Po kika. Jo, ti je çfarë? Ti jam interesi vetëm ja sa në këtë studio morë njerëz. Jo, ta nuk je, po ti je jam të të pa se çu që tu fol. Edhe ta ke me pa ashtu që e cike në prime je tu bë çka jam tu bë onë. Fakt te je tu bë çka jam tu bë onë. Si lojna që i bëj me Erionin, edhe si të fanën edhe kon edhe çdo tan. Kështu që hajde ton. Nëse mban mend takimi jon i dytë, më fal korrigjoj diçka i dytë në shtëpi, ka qenë që kemi bërë të njëjtën gjë, kemi ngrënë moll gojm goj me njëri tjetrin. Kështu që unë nuk kam kopjuar askën, jo, se pas na po. Unë a se ke parë këtë u shikoje e ke në YouTube. Faleminderit. Është një nga takimet më të bukura që ka pasur. Për ty po. Po, jeta shumë më po mëse. Gjithsesi, pjesën me to jo. Nuk jam aq agresive, më thonë za kundrejt Erionit dhe kur e shoh që ai është shumë i agravuar e pres që të qetësohet pak, e pastaj që ta diskutoj edhe një herë pjesën çfarë nuk më ka pëlqyer apo çfarë më ka mërzitur në këtë pjesë. Kjo pjesë që a të ka ndryshuar Erioni ty apo ti ndryshon në momentin që ndjen? Kam ndryshuar unë vet ndaj Erionit sepse nuk dua që situata ta agravohet akoma dhe më tepër, por dua që kjo gjë mos prishet nga element vogël apo nga gjëra të thëna në nxehje sipër të pa menduar mirë për moment. Mund të them diçka se dëgjoj shpesh tu ndryshoj karakter, nuk do ndryshoj karakterin, nuk do ndryshoj asgjë, do ndryshoj vetëm lukun edhe e kemi diskutuar e dëgjuar në shumë raste të tjera. Duhet të dini që karakteri është ai që keni. E keni të lindur dhe nuk ju ndryshon tër jetën. Ama njeriu ndryshon, prandaj dhe shkollohet, prandaj edukohet, prandaj udhthon, prandaj bën shumë eksperienca në jetë që të ndryshojë. Dhe nuk ka gjë më të mirë sesa njeriu të ndryshojë dhe duke u përmirësuar në jetë. Prandaj është çështja e edukatës që vjen njeriu që shumë gjëra të tjera që nuk do të thotë që ti ndryshon karakterin. Karakteri nuk e ndryshon dot, mos atë thonë jo po të ndryshoj për ty apo nuk e ndryshoni dot me atë karakter që keni lindur me atë do vdisni e keni gjenetik. Ju do përmirësoni element të formimit tuaj që ku duhet filluar nga edukata, nga kultura, nga qytetaria, nga të gjithë që të shfaqeni pasaj një person tjetër. Ndaj nuk jam as pak dakord Mikela që të thuash unë për ty ndryshoj vetëm lukun. Po nuk ndryshoj karakterin, nuk është në dorën tënde ajo. Po menaxhoj ndjesi, do më thënë nervat e mija, agresivitetit, të pjesë. Sësa i menagjon ti, i pam edhe në emisionin e djeshën, sësa i menagjon, nejse, rëndësi ka që ti menagjosh... Vola për Erionin. Me Erionin, jo me ti, me Erionin. Rëndësi ka, po së të është dënë në rasin do jenë. Më është dënë, atë më për edhe Mikela, që nuk ka ndryshuar tërsisht, por në marrëdhënie me Erionin, të faktën ka evituar ato lloj gjëre që ndoshta Erionin e nervozojnë. Por një gjë duhet të kuptosh Erion që marrëdhënia apo dashuria është si një lule egzotike që ti të pëlqen, ta shikosh, ta kundrosh, aromat e saj të kënaqin, parfumi që ka të lumturon, ama po e le pa ujë vyshket, por dhe po jo dhe shumë ujë, përsëri vyshket. Është një moment, është një sasi delikate që ti duhet t'i japësh kësaj lule egzotike që ajo të lulëzoj dhe të lëshoj parfum gjithmonë. Ndryshe do ta kalbësh. Ka edhe pa kohë. A mund ta marrim Mikela të paktën për kompliment të lulen egzotike se indirekt ja bëre këtë kompliment. Po për Mikelën ishte egzotike nga ato me gjëmba. Okej, do ta bëj ka gjëmba, po prapë shumë i bukur. Mirë, dua të mbetem edhe në një pjesë tjetër se diskutuat edhe për familjarët tuaj për deklaratën e Mikelës, por edhe për mundësin, po themi, që mund të deklarohet edhe Erioni në këtë marrëdhënie. Si e kanë pritur familjarët e tu, Mikela? Nuk kanë qenë dakord. Nuk kanë qenë dakord. Jo. Po pse? Më kanë thënë që jam nxituar shumë, që Erioni nuk po bën mjaftueshëm për mua sa po bëj unë për Erionin, që duhet të jem e përgatitur sa dhe mund të kënjem, ndërsa vllai ka qenë më i prerë, ka thënë dil vetë. Nga ana ime Bora ishte mami që ishte e lumtur. Ishte e gëzuar që erdhi moment që njëra nga vajzat u deklarua për djalin e saj. Njëra nga vajzat apo ajo priste që Mikela të deklarohej? Jo, nuk dha ndonjë emër eksakt. Shu thjesht e pashë ndjehej mirë, pasi nuk është që ndikojnë shumë në zgjedhjet apo veprimet që unë bëj këtu. Rusha, si e pe këtë takim? Takim vetëm afrimitet, kur gjatë tjetër sa naj ndjesi, naj ndjesi që me pas, se që ku mpa Erionin ndjesi që ka pas ndaj meja, ndaj Mikelës se ka,
edhe 100%. Aq më djesi nuk ka sa jam më përqimi më i mati atire edhi, jo ti. Po, sa që edhe ka deklarohet për ty. Aq më djesi nuk ka sa jam më përqimi më i mati atire jo ti. Që pas mu i këto jetë dëshku, ma së ti e jetë u bëjë të rrë. Do i shkoj, moj se pa do, shpirti, do i shkoj. Me po, qa problemi ke ti? Gjana, do i shkoj për rrëma, ti qa problemi ke? Se që pas mu e hupe mi keshën, e hupe shoqën, ta që hupe edhe tjetër ka ishte që pëtë me mitë. Po më dhimë sësh për të pjerë, po më dhimë sësh për të pjerë, nuk po të që nuk jetë po të mbyllet goja, dhe në fund të ditës mu nuk po mbyllet goja, o të të madhë, krejt, kjo që ka folë njësët krejt për vetës, Bora. Rusha, e di se këtë program sot, ndoshta pak e agravuar, e acaruar me Rionin që nuk më bëndë të duratën të në dorë, madje se edhe që do ndërpres tërsisht takimet me ty. Tani në fund të programit, ku e ke parë të gjithë takimin, cili është mendimi yt? Mendimi jam, në marrëdhënie me Rionin. Ta kem pa lidhje. Në marrëdhënie me Rionin, çfarë do të bëni ju të dy? Kim pa lidhje. Do ke takime të tjera mes teje dhe Rionin? Nuk e di, Bora. Kur t'ja sjell provën e Byzylikut. Ta shoh provën e Byzylikut. Ndroj mend. Okej, okay, do shohim. Provën e ndoshta do ta ishin e shkruar që ta mbash, kështu që o, zënt, mëse ke këpu te. Kur një mirë, se di, jam si të të vajza. Qëfar? Mëse ke këpu ti, thët. A dhe ka mundësi edhe ajo, kjo e qash një ajo te pa lidhja, ka mundësi edhe ajo, se te prej te jetë gjithë shka pritet. Okej, në regu po pritet që t'ja zëndsoj, po, po jo t'i heqë atë, se s'ka në vëgjeqë. Qo, kjo, ta po në regu pritet t'ja sojnë, apo pi me e këtu në slogaritëm hiqë dhe me dhonë veç na dorën edhe këputëm, i thonë, Shpra. Pas e si lojë të shefër, nuk ka shumë të këtër. Keni marrë këto si lojë. Po jo se po thamë për kësojnë atë gjithë shka pritët. Vendime që i marrë unë, jenë lidhe me të në teme janë vendimet mija, jo që me marrë dikush tjetër për muë. Okej. Bizu ligën e kumë posë ndorë për ditën që ma ke dhëmë, prejnë takim nuk e kumë heqë. Ti është u kput, ta kalzova që u kput, ta kumë tregu edhe para dy dite, ke mirë kuptushme para dy dite, ta shë se mirë kuptushme. Po se tani janë kamrat ndezur, nuk ka që mirë kuptushme, shumë mirë edhe, nuk ka që mirë kuptushme. Mirë se kënë kaluar zdo limit kohën në lidhje me takimin, një lutë e me Rion Rushën gjatë javës, ndoshta jo këtë javë, po javën tjetër do të shohim se cila do tjetë zgjedhja e Rushës, ndoshta është e Rioni edhe do të keni më shumë për të folur me njëri tjetërin, ose ndoshta do të zgjedhi prap Mikela, nuk dim se çfarë do të ndodhë deri javës tjetër, por përfundojmë këtu me takimin e ditës së sotme të Mikelës edhe të Rionit, sepse kemi edhe diçka tjetër për në fund të programit për vajzat, sepse është momenti për hyrje të reja, do të shtohen djemt në program. Ne kemi patur edhe hyrje të reja në javën e shkuar, janë djemë të rinë që janë bashkuar programit edhe sot do të prezentojmë edhe dy djemë të tjerë. I pari që vjen në studio është 27 vjeç, vjen nga Gjakovat e quhet Astrit. Astrit, përshëndetje, mirë se vjen në Përputhje. Si po të duket nga afër kur i sheh vajzat në studio? Shumë të bukura. Shumë të bukura, më të bukura nga afër? Më të bukura nga afër. Okej. Unë të ftoj Astrit të ulesh në vendin tënd dhe ndërkohë na prezantosh edhe veten, ndoshta një prezantim të shkurtër për profesionin tënd, me çfarë merresh? Osmanaj, vim nga Gjakova, jam 27 vjeç. Kam mbaruar shkollën e lartë ekonomik me drejtim banka dhe financa. Tani për tani po merrem me një biznes tim privat. I ngelen sy të Rusha që kur hyri. Rusha. Mirë se erdha. Mirë se erdhi. Po duket shumë e mirë, shumë elegant. Faleminderit. Nice po duket se hyrja, po ta shohme. Tash ç'a po bëhet. Elegant mbi të gjitha, e theksoj. Te je deklaruar me ski drejt me fuqi. Re atë. Ti ke vetë një preferencë? Unë jam i hapur për gjitha vajzat, gjitha janë bukura, shohim. Mirë, do të kemi më shumë kohë që të njihemi me Astritin, sigurisht sot ishte vetëm një prezantim i shkurtër i tij, vajzat do të kenë më tepër kohë për ta njohur në vazhdim. Por do të ftoj djalin e dytë për ta njohur. Ai është 29 vjeç, vend lindja është Tiranë, por vend banimi Gjermani. Pra ai ka ardhur nga Gjermania enkas për Përputhen. Mirpres në studio Samuelin. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe Samuel. 29 vjeç vjen në Përputhen për të gjetur dashurinë tënde. Po. Janë shumë interesante vajzat. Më kam pëlqyer nga ekrani dhe tani duhet t'i njoh nga afër. Okej, mirë. Unë të ftoj të ulesh në vendin tënd për të diskutuar pak më tepër me njëri tjetrin. Sa vjeç ishte? 29. Po pëlqen mosha e të dy djemve që ka ardhur, edhe duket më të pjekur. Më pëlqejnë të dy. Besoj edhe për vajzat përshtatet më shumë, të paktën si mosh, si fizionomi, si formim.
Tani unë duhet të mbidhen pak të Samueli, sepse unë kam takuar Samueli në audicionet e verës në Përputhen, ti e këtyr atëherë nga Gjermania dhe doje me dështirën më të madhe që në rral e shot të konkurentë të tjerë që bëhen pjesë e Përputhen, doje me pa tjetër që të bëhesh e pjesë e Përputhen. Madje e le për një periudhë shumë gjatë kohë edhe Gjermanin. Vetëm se prisje, kur do vinë të kjo telefonata e që ti të bëhesh e pjesë e Përputhen? Është shumë e vërtet, Bora, kisha shumë dëshirë të isha pjesë e Përputhen, sepse duke ndjek dhe sezonin e kaluar, kam pa që futen gocat reja, më pëlqen dhe më thënë njofjet e reja, më pëlqen të jenë botën e televizionit, dhe pse jo, thash mos, pse mos të provoj. Ore, vajzat, vajzat, këtu të pëlqen, pa botën e televizionit, u pëlqen gjithve. Jo, i përshëndet atë gjithve. I thash përshëndetën e veç. Po dashi, specifikisht ju them emra. Jo, jo, nuk na u the vaz, përshëndetje. Përshëndetje të gjithëve, thash. Përshëndetje, përshëndetje. Jo, i thash përshëndetje të gjithëve, përshëndetje Arjan, përshëndetje Bora. Përshëndetje, përshëndetje. Atëre, cila nga vajzat të pëlqen më tepër? Atëre, të gjitha janë interesante për të njohur. Po do kisha pëlqim për Lauretën, për Efin do të thosha dhe për Alesën. Po pse sepse... do të thosha, po nuk thua. Nuk e di pse e kanë po, frikë sepse... e kam pas shumë të lëkundur këto kohë të fundit, kështu që më mirë t'ja lëm kohës t'i njohim. Një lajmë i mirë edhe për djenë, do të kemi edhe hyrje të reja tek vajzat, ndoshta që këtë japur nuk duhet të flasë më shumë se ka i gjithse si. Ju e dini që audicionet janë gjatë gjithë kohës të hapura në Përputhen, si për djenë, si për vajzat e programit, sepse ne gjatë gjithë kohës duham që të sjellim sa më shumë karakterit të ndryshme, personajet të ndryshme në Përputhen, që të gjithë të kenë atë mundësin për të përputhur me njëri tjetrin, se fundja ky është qëllimi ynë. Kështu kemi mbritur edhe në fund të programit për ditën e sotme, ne do takohemi sërish nesër, deri atëherë miropafshim.